Përshëndetje të dashur miq, sot do të vazhdojmë me pjesën e 5 të mësimit Let's Learn Some Verbs, le të mësojmë disa folje. Atëherë, pa humbur kohë, nisim me foljen e parë, e cila është ask. Ask. Pyes ose kërkoj. You have to ask if you don't know how to use this equipment. You have to ask if you don't know how to use this equipment. Ti duhet të pyesësh nëse nuk e di se si ta përdorësh këtë pajisje. I want to ask about this place. Duhet të pyes për këtë vend. I want to ask about an information. Duhet të pyes ose duhet kërkoj për një informacion. Pra ask, pyes ose kërkoj. Sing. Sing. Këndoj. I always sing when I am happy. I always sing when I am happy. Unë gjithmonë këndoj kur jam I lumtur. Do you have a good voice to sing? A ke një zë të mirë për të kënduar? Or do you sing? A këndon? Can you sing? A mund të këndosh? Pra sing, këndoj. Sit. Sit. Ulem. They sit when they get tired after a long journey. They sit when they get tired after a long journey. Ata ulen pasi lodhen nga udhëtimi I gjatë. Would you like to sit right here? You look tired. Would you like to sit right here? You look tired. A do të doje të uleshe pikërisht këtu sepse dukesh I lodhur. Pra, sit, ulem. Call. Call. Call mund ta përkthejmë në tre forma, pra quaj, thërras ose telefonoj. He calls his dog when it is feeding time. He calls his dog when it is feeding time. Ai I thret qenit të tij kur është koha për të ngrënë, pra koha e të ushqyerit ose koha e vaktit të ushqimit për qenin. Por mund të themi që I'm going to call you pretty soon. I'm going to call you. Do telefonoj shumë shpejt. How do they call you? Si thrasin, si quajnë? Do they call you by your name? Do they call you by your name? Thrasin nga emri, pra thrasin me emrin tënd. Pra call, ka tre përkthime, quaj, thras dhe telefonoj. Cut. Cut. Cut përkthehet pres. Por jo pres të vidikush, por pres me thik, ose pres me gërshër, pra pres me një mjet të mpret. He cut his finger while he was cooking. He cut his finger while he was cooking. Ai preu gishtin ndërsa ishte duke gatuar. Pra cut, pres. Bite. Bite. Bite përkthehet kafshoj. It is not polite if you bite your nails. It is not polite if you bite your nails. Nuk është e sjellshme nëse kafshon thonjtë e tu. If you have strong teeth, you can bite the apple. If you have strong teeth, you can bite the apple. Në qoftë se ke dhëmb të fort, mund ta kafshosh mollën. So bite, kafshoj. Shout. Shout. Shout përkthehet bërtas, pra bërtas me zë të lartë. Stop shouting because you're making such a noise. Stop shouting because you're making such a noise. Ndalo së bërtituri se po bën një zhurmë të madhe. Why are you shouting? I can hear you. Pse po bërtet? Unë të dëgjoj. Pra shout bërtas me zë të lartë. Sail. Sail. Lundroj. Pra, sail, lundroj. His dream is to sail all around the world. His dream is to sail all around the world. Ëndra ti është të lundroj në mbar botën. In summer, you can see people sailing their boats. In summer, you can see people sailing their boats. Në verë, mund të shohësh njerëzit teksa lundrojnë me varkat e tyre. Pra, sail, lundroj. Give.
give. Jap. Today, I will give you a present. Sot do t'jap një dhurat. Come on, give me that present. Hajde pra, ma jep dhuratën. Give. Jap. I'm going to give you great news. I am going to give you a great news. Do t'jap një lajm fantastik. Pra, give. Jap. Catch. Catch. Do thot kap. Ose z, z në kurth. You have to move fast to catch the ball. You have to move fast to catch the ball. Duhet lëvizesh shpejt për të kapur topin. Hurry up. You have to hurry if you want to catch the bus. You have to hurry if you want to catch the bus. Duhet të nxitosh në qofse do të kapësh autobusin. Pra catch, kap. Okay, këto ishin 10 foljet e parafundit, sepse kemi edhe 10 foljet të fundit në pjesën e 6, pra, dhe do ta mbyllim këtë seancë të këtyre foljeve dhe më pas do të vazhdojmë me mësimet që kemi pasur pra për Spark 3, për metodën Spark 3. Shpresoj pra edhe një herë që këto folje ti përdorni në jetën tuaj të përditshme, pra për të kuptuar më qartë nga ilustrimet e dhëna, dhe ti përdorni në fjalë sa më të thjeshta. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin e ardhshëm.